lirën e jemi bashk për të vazhduar tashmë një tjetër histori të dashurmish dhe në këto momente ne do të flasim për një histori të një nëne. Nëna e dy fëmijëve, ajo është 41 vjeç, vjen nga jugu i Shqipërisë, quhet Klodiana dhe është një nën e cila ka vuajtur, një nën e dhunuar, një nën që ka ngelur në mes të katër rrugëve dhe ka trokitur në dyert të Report TV kërkon tim. Klodiana ndodhet me mua dhe unë menjëherë dua ta ftoj në studio. Klodiana, përshëndetje dhe mirë se erdhe e dashur. Vetëm të kesh kujdes. Si jeni? Rojt jeni mirë dhe mund të uleni në atë karike për të qëndruar e qetë. Uroj që të jeni e qetë, por e besoj, nuk është e lehtë të vish në një studio televizive, të tregosh problemet që i has çdo ditë dhe mbi të gjitha dhuna që është ushtruar ndaj jush. Edhe ndaj fëmijëve. Edhe ndaj fëmijëve. Edhe fëmijët janë dhunuar nga babai? Fëmijët sa vjeç janë? 14 dhe 6. 14 dhe 6 vjeç. Po. Ti do marrë fesh me ditën e sotme në studion e emisionit Pajgjurëm gjithë historinë e jetës tënde me shpresën që zëri jo të dëgjohet. Por fillimisht, redaksia e emisionit Pajgjurëm ka përgatitur një material edhe për teleshikuesit që janë duke na ndjekur në këto momente. Njemi me historinë e Klodianës dashurmiq dhe rikthehemi sërish bashkë në studio. Një nën e dhunuar, me dy fëmijë të sëmur, është kjo historia që do të trajtojmë pas ditën e sotme në studion e emisionit Pajgjurëm. Klodiana u martua në vitin 2008 me shkuesi, me Bastri Hasanin nga Saranda, 28 vjeçari vuan nga probleme të shëndetit mendor, i diagnostikuar me skizofreni, për të cilën mjekohej rregullisht, por kjo gjë u mbajtë fshehur nga nusja e re që hyri në shtëpi. Që në fillimet të martesës, Klodiana dhunohej nga i shoqi, ndërsa mendonte se kjo sjellje vinte si pasojë ngarkesës psikologjike, nga ndarja nga jeta e nënës së tij. Por edhe me ardhjen e jetë djalit, 2 vite më pas, sërish kjo situatë vazhdonte në familjen Hasani. Pas pak kohësh, Klodiana zbuloi se i shoqi përdorte disa medikamente fshehurazi, ndërsa me të pyetur në farmaci zbuloi se Bastriu ishte me skizofreni. E tronditur nga kjo gjë, 41 vjeçarja nuk mundi të ndajë për hir të djalit, i cili fatkeqësisht është i diagnostikuar me epilepsi. Vitet kalonin, në jetë erdhi edhe vajza e cila gjithashtu është e sëmur, pasi dy valvulat e zemrës i ka të bllokuara, por sërish dhuna në familje ishte e pranishme në çdo moment. Sot Klodiana ndihet e rrezikuar nga familjarët e Bastriut, pasi me këta të fundit nuk ka marrëdhënie të mira. Ajo jeton me frikën se mos dita ditës do të përfundojë në mes të katër rrugëve. Kjo është historia dashurmish e kësaj nëne që nga këto rreshta që zgjuam nga kjo kronikë, nga ky material, duke që ke vuajtur shumë në jetë. Dhe Klodiana, dua të nis me ty intervistën në momenti që ti e njohur me babain e fëmijëve para sa vitesh. Në gusht të 2008-s. Jam njohur. Po, në gusht të vitit 2008. Po. Ka që një njohje që... Nga Tezja. A, me mblesëri. Po. Po? Isha në punë, ishim në një fshat të Beratit, kishim hardhur në Durrës, spital, punoja rroba i qepse. Edhe vinë nga puna, e kishte marrë vllajin në telefon, se unë nënën kisha, papa im ka lënë shumë të vogël, se mbaj mend fare. Edhe vinë nga puna, hap portën kryesore, më thot vajze vllajit, të ka gjetur Tezja burr. Më i thashu, më lëre hatë. Sa vjeç ke qenë? 26 vjeqe. 26 vjeç. Edhe vete në brënda në shpi, i përshëndes familjarët, më vjen vlaj, sa ula ta aja buk, më thot vlaj mua, më merë do të leje, thot, për nesër, thot, pse i themun të dhemi në Saran, thot. Për qëfar arsye, i themun. Po ja tha, ka gjetur Tezja, tha, një njeri për ty, tha, dhe të dhemi ne. Se që jam unë, i thashu, në vetit i marë dorën unë, të vija i këtu, i thashu. Jam në punë, nuk më vetë të marrë do të leje. Bam, bum, bam, bum, si përfundje Mika. Mika në Sarand, aji... Por, nuk e deshe këtë gjë? Ta imponua në infarmënyre familja? Po, po, po. Se isha 26 vjeqe edhe ishin vajzat e vlajt në radhë, për të martuar dhe kisha zën radhën. E kuptoj. Edhe... Vetët e Tezja, pas taja të di që unë vetët e Tezja, a i kishte vitin e mamas. A që i kishte vdekur? Po, kishte 4 vjetorin e mamas. Presim pas taj, dalim në darkë, pim kafe, unë nuk e dhash lafin. Dhe
Në atë momente, i thot, im shoq, lajt, ka që frik pas ka nga ty kjo, i thot, jes jep do të një laf, i thot, vaj, e, kur ka thjo në një gotë edhe në një pjatë, i kam dhe në një pëllom, i thot. Edhe, i kem pas taja, më të nesmen, vërë munas. Po si ishte i takimi parë? Shumë i ftohtë. Shumë i ftohtë. Ditën tjetër ti vura unazën pa dëshirën tënde. Me gjysmë dëshire nga respekti vllajt, nga jo se kisha në një dëshirë të madhe që unë të lidhesha me ta. Së është e dhimshme, ti pranove të martoheshe, të meri një burë, sepse ta kërkon të vllajt të gjë, ta kërkon të familja, por ti vetë nuk dieshe gati dhe... Asnjëherë. Asnjëherë. Dhe si vazhdojmë pas jetë ajo dhe? Ti u fejove, vendose unazën në gisht? U fejova në tetor, në 26 tetor të 2008 së martova. Sa ko që ndruat të fejuar? Në agushti deri në tetor. Shumë pa ko? Po. Në kaq pa ko, u takove, erdi? Njerë herdi me babajnë, kur herdi pruri fustanin e bardhë. Të një... Të martesës? Të një nusës së shoku të tja, vjeri. Jo, i thashu nuk e vesh këta. Nuk e vesh këta, i thash. Do të marrë vetë fustanin. Këtë dalë nuse nga shpia? Po. Kam dalë nuse. Kam dalë nuse. Dhe shko dhe nuse në Sarandë? Po. Këm gulla që të dilja nuse. E qartë, gjitho vajzë, nëndra gjitho vajzë është veshë... E, të punosh i se 6 vjetë dhe mos vjetë dhe mos dalë është nuse, si kur suin të mua peti. E kuptoj, bërë i dasëm dhe ka qenë një ditë e lumtur për ty, si doj që t'jetë. Jo dhe shumë. Jo dhe shumë. Ja vesh. Shkove në Sarandë, nuse në familjen. Po. Si kanë bijemrin? Hasani. Hasani shkuat në atë familje, si ishte jeta juaj? Sa kisha vjerin, ishte e mirë. Vdiq vjeri, shkoja mirë me vjerin, atje ndjeva ngrocinë e babajt. Që t'kishte munguar për herë? Po. Më donte, me respektonte, e pleqërova. Dhe, më basiv di gjveri, i them kunatës, që të paktën jemi në të dyja. Më falë para se të vdise vjeri, ishte ditët e fundit. E qartë. I them, dollu me fëmijët, mu dhe kunata, i them, baba i po vdes, i them, nuk kështë që ka qënë. Tani, i them, si do bëjmë për pjesën e pasurisë. Qarë do bëjmë, të di dhe unë ku të jemë, se sa ka arroj të nuk do arroj. Mos punoj do t'i mbaj me bukë, e jo të bëjsh të pi. Më thotë mua, aty ku ke qëndorish, më thotë ma, qaj ke t'i zdua unë të të javë, s'më do qefi mua. Qkoj ke mera ndë nga ke ardhur, kunata. I them burit këtu, i them mu mos i firma, i them mu se... Unë i kisha fjetur me fëmijët, ata kështë ndalë në balkon, pinin, pije, freskuse. Edhe, vete, ngrim në mëngjes, buri ishte gjithë nerva. Më qa keni? Iqë me thotë mua, dovemi në kishtë, dhe se unë i kam të vaftisur fëmijët, të pagëzuar. E qartë, pagëzuar. E, vemi, i thashu, ori ti qa ke, i thashu, se ti nuk je mirë. Më tha, mua, do të them diçka, tha, pa mos i thoj njeriu. Më kërkoj firmën motra, tha, për pjesët që më takon. Edhe ti e dhe i thash, jo, tha, nuk e dhashtë. Po shtë dha i thash unë që ti mund të hidhja firmën. Më dha një radio të vogël, tha, me bateri, na këtë, të edhesh firmën për motrën. Të japesh pasurin motrës. Ndërkohë e kuptoj, konfliktet nisën dhe për ndarjen e pasuris, e shtëpis, besoj, një shtëpi që kishë... Jo, kemi shumë. Ka dy shtëpi, dy dyqane. Dy shtëpi, dy dyqane dhe bëjt fjallë për një zonë, për një qytet që është goxha i shtrejnë, zdo mos në sezon e verës, pritë për qytetin e Sarandës dhe... Okej, kjo ndarje pasurisë, që fardoj që të mund të ndodhe, është një gjukate cila vendosë. Ndarje në pasurisë e si të ndajet pas dhe kësë prinderve. Atë duat të ti unë që babaj, se vjera e ka patu në emrin e saj të tërë pasurin, kur vdiq e latra shgimtar dhe vjeri mori një të tetën. E pasurisë, do flasim edhe për këtë pjesë. Por, ti më tërgove, e dashur Klodian, që gjatë kohë që vjeri ishte gjallë, ne jetoni mirë, do më dhe ishi të lumëtur. Martinë e jote me burin si ishte? Jo e mirë, jo e mirë, se nga jo që ishte i sëmur bëj shpesh hergjeloz, vija punoja në 3-4 pun, isha 3 sëmur brënda në shtëpi,
Edhe ku vajte, ku shkove, ku brodhe, ku bëre. Ishte xheloz ndaj teje? Edhe ndaj vjerit. Pse vjerit ty të jep lek, më thoshte ma dhe mas mi jep lek. Për babajnë e vet? Pa. Domnule, ai xhelozon dhe për babajnë e vet, se ndoshta... Pa, dhe fëmijët thotë u bëjmë analizën atë nëse nuk i ka me mua, i ka me dikë tjetër. Edhe këtë ta ka thënë? Pa. Vetëm djalin kam, thotë vajzën se kam. Por kur nisën këto konfliktet, le të themi, në familjen tuaj? Të tha, sa kisha vjerin, më mbronte vjerin ndaj ati. Iku vjeri, filluan këto. I thosha kunatës që ta merte në Greqi, ta vizitonte, një vit më mbajti me shpresa. Jo në janar, po në shkurt, po në prill, a i harriti pinte valjume, 110 kokra në muaj. Valjume. 110 kokra? Po, dhe urinonte. Sa kokra i bjen dit? Si karamele, ku dion si i hante. Tre kokra në dit i bjen? Tre, katër, si të ashu. Edhe i thosha kunatës, po urinon shumë, se ishte me gurë në veshka, me tension të lartë, dhe nuk lahej, nuk ndërojë, i thante me tharë se floku. Si do bëjmë, qarë do bëjmë, e mori, merte djalin, unë i kja në punë, merte djalin si qishte na krevati, se dhe djalin e kam që urinon, 14 vjeç urinon akoma në krevat. Po, po buri? Po, po, dhe buri. Urinon krevat? Po, po, edhe nuk ndërojë, i thante me tharë se. Por tani, a i ka probleme të shëndetit mendor, po, apo ka dhe probleme dhe fizike, ka se kjo nuk është normale? Ka dhe probleme të shëndetit mendor, ka dhe gure në veshka, ka dhe tension të lartë. Ju që kur u martuat... Nuk më tregonin, asnjë gjë, këtu i kam hasur gjatë rrugës së jetës, gjatë rrugës së martesës. Kjo është i fatkesi në fakt, por që ditën e partë martesës, a i urinoj dhe ti e kuptove që a i kishte këto lloj problemesh? Por momenti që ti e zbulove këtë gjë... Ku të shkoja? Ati e thoshte vllaj. Pase kur nuk më besonte, kur ngella shtatë zane, isha 6 muajshe, kunata nuk ishte bërë nuse. Pagëzoj vajzën edhe tha, me që kemi mbledhur njerëzit, të edhe dhe unë velo. Aty e kuptoj vlaj që e i stononte. Më thotë vlaj, hajde në durës. Vete me këtë, më thotë... Po, se pas ka zhvitesh, vlaj nuk vinte në shpinë tuaj, nuk e kishte parë... Por, konkretisht, probleme shëndetit mendor, me qëfar është diagnostikuar? Skizofrenia shkallës parë. Ju e mësuat kur vajtët nusa? Kur linda djalin. Kur linda djalin. Por ty nuk të dukë normale, që a i kishtë një problem, për dërsa a i kishtë problem me urinimin. Pa tjetër, dhe me mua nuk dilte gjiro si gjithë qiftet ditën, po dilte kur e rësohej, edhe i binte rrugicë me rrugicë, i thoshtë, hajde kalojmë këte, hajde këte i këtejmë, thoshtë. Por pse e bënde këtë veprim? Se ashtu ja, thoshtë. Ti nuk arritë do të kuptoje këtë gjë? Arritë ta kuptoja, i thosha më nënës, i thosha vllajt, më thoshte mua nuk ka mundësim, thoshte më si janë të vërteta. Nuk të besuan asnjë? Nuk më besuan. Kur gjela është zanë, isha 6 muajshe vete në durës edhe aty e kupton vllaj, më thot mua hiqe fëmijën, thot edhe të vitë të marun. Pa lejnë e vjerit, i thash, unë nuk kam vajtur, i thash, ashtu më një rrugë dhe të iki më një rrugë. Nuk kam vajtur, i thash. Do iki, si që kam vajtur. Me nderë. Ti së më mbajte, i thash, kur unë isha pa fëmi, dhe anë të heqë fëmijën 6 muajsh, edhe të vite këty. Edhe pse ti ishe lutur, që ti jepje fund kësaj martese, të rikthesh në familjen tënde, ata nuk pranuan asnjëherë. Momenti që ti mbete shtatë zënë, ata kërkuan që ti të kthesh te prindrit. Po, dhe atë tani, atë piksynim ka vllahim që unë i dola borxhit. Unë i dola borxhit. Por sot i ke kontakte me familjen tënde? Jo. Me vlezrit, jo. Nuk flet. Vjen keq. Nuk flet. Kur vjeri ishte gjallë, e pyete për problemet që kishte djali ti dhe bashorti jot. Do shta i nuk ishte në gjendje të shpirë. Vjeri ishte një natyrë që nuk hapej. Nuk hapej, thosha unë, fol, bëj, jo, nuk hapej vjeri me mua. Më shte për hapesh me shokët e ti, me ata që e rethoni dhe me mua nuk hapej shumë. Por, bashkëshorti, në qëfar gjëndje ka qënë? Pra, i komunikonte me ty, fliste? Shumë pak, shumë pak, shumë pak. Por, kur fliste shumë pak, aq sa ti komunikoj me të, e kishe pyetur për shëndetin e ti, pra, e kishe pyetur, a kire një problem? Acaroje, atere që lonte, acaroje. Dhe unë ajo që nuk rria dot në shtëpi, se kisha tre të sëmur. Në ato të ktheja sytë të tre, invalid. Përveç burit, kush ishte tjetër? Vjeri. Po vjeri nga se buante? Vjeri i kishte rënë paralizë. O... I kishte marë kraunë e djathë dhe dorën edhe këmën e djathë. Po personi treti sëmur? Djali. A, djali juaj? Po pse djali qëfar ka? Autizm, epilepsi. O, më vinë ka keqë.
Ti e kujdesur për ta? Po. 4 pun edhe këta të 3. Ke bërë 4 pun? 4 pun. Për t'ja dalë? Vetëm se së rria dot në shtëpi. Vija vetëm për gjumë. Nuk rria dot në shtëpi. Ajo shtëpi të kthye në ferë? Akoma. Akoma. Akoma shferë për ty. Ai nuk t'ka dhunuar kur vjeri ishte gjallë se ka pasur frikën e babajt? Edhe të qëllon dhe ai në ndryhin të babaj, në ndan të babaj, gjithmonë. Edhe kur acaroj që linte i lacet, merte shokët e ti, babaj, në telefon, vindin ata i flisnin, ata në pajtonin, kështu. Sa ishte vjeri, kisha ngrotësi. Kur i ku vjeri pasaja, i thosha kunatës, shto bësh, shto bësh, erdi moment, i mori në Greqi, e vizitoj, edhe... Por, ti e zbulove që ai kishte probleme shëndetit mendor nga një farmacist i lagjes. Si e zbulove, mund ma tregosh? Veti vjeri të merte dosjen në bashki. Do i këtë marrë një dosje atë. Pra ti këngulje, pyesje, për të mësuar çfarë problemi kishte bashkëshorti, ata nuk të tregoni, si vjeri dhe vetë bashkëshorti. Dhe ti e zbulove vetë. Mori dosjen ki nga bashkia, edhe ditën e parë nuk ma tregoj mua. E futi në dhomën e ti. E futi po zhaketës kështu dhe e futi në dhomën e ti. Ditën e dytë, se s'kishte mbaruar punë në spital, si duket, ditën e dytë e harroi në kuzhinë, edhe u fut në dhomë. Unë isha me djalin në kuzhinë dhe burri ishte në dhomë. Dhe vjeri ishte në dhomë. Fjeti djali dhe unë thash, nuk e mora njërë këtë dosje. Çfarë ka kjo dosje? Ta hap, ta lexoj. Vete e lexoj, marr epikrizën. Të bashkëshortit. Të bashkëshortit. Që përdorte ilaçin. Olazapin. Që merrte medikamentin. Po. E marr atë letrën, e fus në xhep, edhe kisha një qese me turina. Më thot më ndje u burri, ku vete? Tha shumë edhe që këmë turina të lartë, dhe do vi. Po djallin e zuri gjumi. Vete unë, e dija kur hapëshe farmacia e lagjes, edhe i them unë, si kalove e mirë. Më them unë, mund më ndimosh pak të lutem. Po më thot më, i them unë, për çfarë shërbem kjo medikament? Për kë i keti, më tha më, për burrin i thash. Kjo është për depresion, tha. Është depresion i rënd, më tha mua. Nëse filani tjeti, më tha mua. Po, i thash. Më tha mua, po, që ne ti me të tha? Po jam nusi, i thash, u martova. Po si të martoj, më tha mua. E si i ku martova, i thash. Sa edhe, as 10 metra, bje në shesh. Bje në shesh. Edhe as një nuk erdi të më ngrinte. As një nuk erdi të më ngrinte, vete në shpi, e vrarë, këtina krau në këmba. Se nuk e besoje. Edhe... Por, në do të të pyes, Klodian, pra ai merte medikamente, ti asë njerë se kishe parë kur i pinde këto ilaçe? E shikoja, e thoshe a motrës, më thoshte ma, mos i dhëm koka, po të njëti nori i dhëm koka në bas kafes, se në bas kafes i pinde gjithmonë. Në bas kafes i dhëm koka, e është një loj ilaçi që e pinë të gjithë, e pinë dhe një fëmër shtatzan. Qetësus. Qetësus, thashte, nuk është në një gjë, nuk është në një problemi madhë. Por në momenti që e zbulove që, okej, kishte këtë diagnozë bashkëshorti. Prapë nuk e besone, prapë nuk e pranone. Nuk e pranone të kunata. Se pranone të se kishte frikë se mos hikja unë. Se mos ndaje vllajin e saj. Pa. Dhe kur fillova pasaj që kisha dyshimet e djali, dhe djali qante shumë. Në atë ditë nuk mbyllte gojë. Dhe më vjen kunata, më thot ma nuk ditë të sillesh ti, thot as me burrin, as me djalin. Ikë thot ma se mbajmë ne. Djalin, ishte 6 muajsh. Gishtin e ngritin për ty, të bëri ty fajtora. Po, që shpet, që në 2009 që unë ishë edhe me thënë haja dru nga im shosh, se zdo të shift që martohet do bëj analiza, më kupton? Po. Dhe ajo kishte frikë të bënda analiza, se mos i dilte në analiza. Mos më thoshin mua në spital. Që bashkëshorti ka këto lloj problemesh. Po. Dhe sa herë e kanë ruajtur nga ty që ti si nusë mos zbuloje asgjë për bashkëshortin. Por kjo nuk është normale që kanë bërë me ty. Edhe... Jo, i thashu, nuk i kina. Nuk e lë djalin. Nuk e lë djalin. Nuk i kina. Këtu dori me djalin. Do më bëhet djali, thësha, do më bëhet djali. Në një vjeqe gjysëm, e qoj në qerve, për të filluar punë.
aty më thot mua vjeri, i thot mos shko në punë, më thot mua mendim ekonomike, thot sa të mërkë me djali, mendim ekonomike që me qëllim të bënde ndarje nga mua dhe nga burim. E qartë. Edhe më tha mua buri, që të bëj, i tha shumë, bëj atë që tha bëbaj, i tha se djali nuk se mbaj dot, ta ti do vesh në punë, tha unë se mbaj dot. Tha shumë, për janë shumë pak, 39.000 lekë të vjetra. E, lëri, bol janë, ja, kemi pensionet, bol janë. E pranova, se s'dija që më priste në fund. Po. Mora ndime ekonomike, ja, një vit, pasaj u futa qova djalin atë me ndimin ekonomike, se prap vjeri nuk tonë të këm gullte që unë të rria në shpi. I thash, do ma ndimin ekonomike, ato lekë që do marë, do paguaj qerdhen me bashki, edhe do punoj do të paguaj çdo muaj. E i thash vjeri. Vete e qoj djalin, një javë, dy, tre, më thot drejtoresh e qerdhes. Mama e filanit je më thama, po i thash. Thama, mund të flasim pak sot dhe apunojnë ditë tjetër, se djali sante asë njerë ushqim në qerdhe, e mirja ato kupat unë me gjellë dhe ja ushqia në shpi, me muzike, me kështu që i merja mëndjen. Edhe, i thash unë që se ke për të thënë, i thash gjë, thuaje se unë jam ajo sot, ajde nesër, nuk ka ndryshim. Hajde në zyrë, më thot, mua vete unë, më thot, mua djali ka autizm. A se di, a se qishte. Vete në shpi, i them unë, kësaj të qerdhes drejtoreshës, i them unë, kam thënë diçka në shpi dhe nuk më kam pranuar. Të lutem shumë, i them unë, bëj një letër me shkrim, vjerit të vitë para qytet këtu. Po pse, në ato kohë ishte vjeri që vendoste për gjithçka në shtëpi? Po. Edhe, i thot, vjen vjeri nga puna, edhe i them unë, o baba urdhro këtë letër ma dha drejtoreshe qerdhes. Qështë, më thëmë, e nuk e di të kërkon nesë në orën 7:30, i thashu në qerdhe, nuk e di qështë. Unë që kam gdhira të natë, me 20 djalin. Edhe i thot ajo që kesh më vjen, i thot, po djali i thot duhet a që më për para, i thot. Në Tiran, të kombinati, i thot se djali është me autizm. Jo, i thot aj, urgentisht, i thot, në qofë se nuk do të qështi, unë do marë nusën, i thot, edhe do hikin, i thot. Ato shpenzimit do t'i paguaj unë, i thot. E vete u marë komandimet, ande këteja mbledh, gjërat i kina kombinat. I kina kombinat, nuk më pranuan të më shtronin, atë ditë. Më thanë, merë këto medikamente, po ke njerës këtu afer, ik të mbaroj medikamente, paset të vish. Vete te motra në durës, e te vlaj, se flis një atere po këshu, si të ftohtë, kur i thonë. Vete atje, mbaron mjekimin djali, vetet e kombinati shtrohem, mare pi krizën e djali. E fus djali në kemp. Kur fus djali në kemp, më thot ajo e dosjeve në bashki, si babaj dhe i biri. O, oh, sa e rënd. Aty ika dhe kam ikur më përpara nga vjeri edhe kamërën. Kamërën në mes të rrugës. Kam rënë në mes të rrugës edhe asnjë nuk e di që unë kam vajtë në spital, kam bërë gjithës. Lutena, leti që sohesh pak të bëjmë një shkëputje reklamash. Shumë e trisht kjo që po më tregon sot në studion e emisionit Pa Gjurm. Unë uroj që zëri juaj të dëgjohe, sepse babai ka përfunduar pas sekurave dhe ti ke ngelur e vetme me dy fëmijët dhe kërkon ndihmë. Ne do jemi bashkë edhe në pjesën e dytë, por më lejo të kalojmë në reklama dhe rikthehemi sërish dashur miq. Mirë, jemi sërish bashkë dashur miq dhe jam në studio me një 41 vjeçare, Klodiana Hasana, e cila po tregon historinë e jetës së saj, një histori e trisht dhe momentet e të trishta që ka ndarë me ne në studion e emisionit Pa Gjurm. Ndërkohë, zoti Bastir është babai i dy fëmijëve të tu. Patjetër. Ti më tregove që ditën e parë shkove nuse, unë nuk e doja atë njëri. Ti asnjëherë nuk rend dashuri me të. Jetove kaq vite me një dashuri të ftohtë. Një dashuri të ftohtë. Ende nuk e di se si është, do të thënë një çift normal. Ende nuk e di. Edhe nuk dua ta mësoj. Dua të rrisë ata fëmijët e mi. A vjen keq që sot nga ty të dëgjoj këto fjalë? Nuk i fusë asë një njeri vajzës në shpi. E të shukë, Klodiana, a i nisi të ushtron të dhunda i teje.
një dhunë që u bë sistematike dhe e përditshme. Po, sepse unë vija punoja, si shte thash, me orë të tëra. I kja në mëngjes dhe vija pas dit e vonë. E pyesja bashortin. I more fëmijet nga shkolla, i more fëmijet nga kurs, nga kopshti se kisha në kopësht vajzën. Po. Nuk më të qonë dhe telefonin. Djalin ase vishte si që qojsh në krevati, i urunuar, pa i urunuar, e qonte në qëndër, e qonte në shkollë. Më menin ato në telefon, ajde se mba nërë, ajde mere, ajde se qanë, liha punët i kja. E qoja në shpi, më menin në kopshti, ajde se shvajza pa marë, gjumë, pinde valume dhe gjumë zdo në tja din të fare. Një dit, po vinin vdiq vjerit dhe po vinin 6 muajet e vjerit. Edhe ishte bërë shpia për të lyer, se fëmi shkruanin, bënin, unë isha në punë, edhe i them kunatës do t'a lyej. Thot ma kunata lëre, thot mua se do marim boj në këteja me burin tim, dhe do t'a lyejmë neve. E thashun, ju nesër do vini, pas nesër ja 6 muajet, kur do t'arin t'a mledhim gjithë të shtëpi, se shtëpia madhe. Vetëm balkonet janë 18 metra 70 pontë. E qartë. Do t'a mledhim. Edhe i them unë, baja një plak aty në lagje. Edhe në atë momente i them unë, se si ra mua beti me djalin e plakës dhe më kishte a 2 muaj i lek pa më dhanë mua. Edhe i them unë, me që ti nuk ke mundësi të me japësh, ajde luj shtëpin dhe kompensohen. E qartë. Filloj, pruri burat e botës brënda. I ka kështu, i ka ashtu. E natin s'kishte ku ta nxirte, e nxirte në të fëmijat, qëllon të fëmijat. Dunon të fëmijat. Pasaja, një moment i them unë, mbaj fëmijat, largoj që këte nga ustaj, se do luje ustaj dhe unë do i kine punë. Në atë moment, i bërtasin qik djalit, u këptonin ngrejnë qik tonin e zërit djalit. Vjena me hidhet në gryk, unë në sytu ustajt, mos kështë që në ustaj më vrau. Edhe hiki duke qarë në punë e lash me ustajnë. Ase ndimon të ustajnë, ase që gjë. Fëmijet lyerë boj ande, boj këtej, punoja gjithë ditën dhe sot e kësaj dite janë bojrat në qimento palarë. Ju e denoncuat në polici, dhunën që a i ushtron dhe ti tërgove një episod, por a i të ka dhunuar disa herë. Po. E ke denoncuar dhe ka përfunduar në burgë. Po, këtë herë e denoncova, se nuk e denoncoja. Më përpara nuk e ke denoncuar, ja. Mori guximin dhe e denoncove. Nuk mbaja dot më, nuk duroja dot më. Ndërkohë që ai ndodhet duke marrë dhe mjekimin në një spital psikiatrik. Po. Psikiatrik. Nga ky moment filluan konfliktet me kunatën tënde. Po. Filluan konfliktet me kunatën time sepse unë i thosha kunatës, është shumë rënd. Kishte 11 ditë pa ilaçe. E i them, kur do vish ta marrë se është pa ilaçe, nuk po e mbaj dot më. Shiko kokën, shiko fëmijët. Po si mund ta shikoja kokën unë time dhe fëmijët? Kush do t'i ushqente? Kush do punonte? A lihet të shikosh, a i flinte gjumë gjithë ditën dhe unë punoja gjithë natën? Gjithë ditën? Si jam sanitare qyteti, pastroj qytetin, pastroja dhoma gjithë ditën. Edhe ta lësh gjithë ditën me fëmijët, më shirë të Zotit, më shirë të Fatit, të vish në darkë e lodhur e vdekur, ti të flijet gjuma i hap një dritare, mbyll një dritare, hap një der, mbyll një der. Më linde pa gjumë. Edhe i them kunatës, si do bëjmë? Ik qëron në shpia, më thoshte pas shorti, e shpia e motrës time dhe e imja. Ske pjesë këtu, ske pun këtu. Ik shko ande, ik shko këtej. Gjithë sa randën janë të mitë. A i po të dubonde nga shpia? Po. Me robat nga dollapet i hedh poshtë në shesh. I marrë me video, i them kunatës, shi qa po bënë, qarë do bëj? Lore, le të bëj, shiko kokon, ti shiko fëmijët, po si do shikoj, po laktaris fëmijët, po tronë fëmijët. Por të mjeku nuk mund të do të qoje? E qoja, i bëni një ashuja, i laqë qëtsus, valjum. Po. E bëni në muskuj. Rinde qëtsohej, prape njëta i gjë vazhdonte. Prape gjenë nejta i gjeva është donëte. Sot aktualisht a i ndodhet pas sekurave, ndërsa ti e vetme me dy fëmijet në shtëpi. Kunata kërkon që ti ta lësh shtëpinë, apo të dobonë. Po. Pse? Është pasurje babaj tim, s'ke punë ti. Ju nuk jeni divorcuar ende? Në proces divorci jam.
ti e drejtuar gjukatës që të bësh dhe divorcin. Po, se s'mundem. Kam frikë ta lëmë me fëmijët. 15 vjetë, si jam pak. Ajo ishte e qetë me familjen e saj, me burrin e saj. Unë si shë e qetë. Sepse pas ndarjes divorci, pra, si të ndodhi divorci, pa dyshim që mund të bëhet një gjysh tjetër për ndarjen e pasurisë. Nuk kam që ndaj, unë thotë. Nuk kam që ndaj, meriton ajo, asin që s'më do qefim, asin që s'më do, asin që tua. Është pasuri e babajtim, do t'akzoj vetëm unë, nuk e gëzoj njeri tjetër. Merë fëmijë dhe largohet, thotë. Po. Pra, ajo asë fëmijë dhe vlajtë saj nuk do? Ka ardhë ka qërë në Sarandë. Nuk i ka marrë njërë në telefon fëmijët e thotë, hajtë të japi halla një akullore, hajtë të japi halla një karamele. Mori qëra në dyqanit, kur e dha dyqanit me qëra, qëra gjiu dha 1200 euro, paradhënje, 6 muaj. Ato i ndau, 800 unë dhe 400 ajo. Unë hapa logari bankare fëmijëve, i hodha në logarin bankare. Aty nisi konflikti me e kunatën time se i thash, hidhe në emrin tënë dhe të timin. Jo, hidhe në emrin e fëmive, të tu dhe të timin, që nësër dejt, në shtypi një makinë, të dim ku t'i lëm. Të di ku t'i lë fëmijën, s'kam ku t'i lë. Këtu ku i ke, ku do t'i lësh. Aty nisi morit sifëll. Thash, ka gjvite, kotë, për qëfar? Për qëfar? Por fëmijët si janë me shëndet? Vajza është me valuat e të zemrës e blokuara. A, dhe vajzën e kësë sëmur? Edhe me vështërsi në shikim. Kurse djali autizm e epilepsi është out. Dhe nuk më merë njeri për si për djalin që ku ta qetësoj, ku ta shëroj, ka dhe mbalët për të mbushur, për të shkullur. Më kërkoj 1500 euro një seancë. Nuk munde. Nuk munde. Unë 330.000 lek rogë marë. 230.000 lek janë të djalit. Do ha, do paguaj qëran, do paguaj kursin e vajzës, që e lë 11 e drekës deri në 4-5 mbazit e kur unë baroj punën, vete e marë. E shë, Krodiana, të ndëpresë sërisht për të kaluar në një këshill biznesi dhe rikthehe me ty, për të dhënë një mesazh dhe uroj që kunata juaj të ndjeki këtë transmitim dhe e të bëhet e përgjeshme, sepse është le të thuash, dil nga shpia babaj tim, por e arron që ata dy fëmijë janë të vlajtë të sajtë. Mua personalisht nuk ka thënë, po kam bushu Sarandën. Ndërkohë, ne po shkojmë drejt fundit, por unë dua që nga kjo studio t'i japësh një mesazh për kunatën tënde, ajo e cila, jo vetëm që nuk ka qenë për kraja jote, por sot të sulmon dhe kërkon që ti ta lësh shtëpinë, të largosh me dy fëmijët dhe ku të shkosh? Ajo e di, që më nxjerr nga shtëpia. Ke diçka për t'i thënë nga kjo studio? Jam e sigurt, dhe nëse nuk është duke na ndjekur live, ajo jeton jashtë territorit të Shqipërisë, jeton ku jeton? Në Athinë. Në Athinë, në Greqi. Por jam e sigur, do njoftohet dhe do e ndjeki këtë emision. Qëfar do i thuash? Do i them që ta kthej kokën anipi dhe nga mbesa, premtime që i ka thënë, le ti mbaj. Qartë do të ndodhi me ne të më dhejnët, atë detyrimin e fëmive ta japi. Se ata fëmijët, atje lindën, atje do vdesin, atje do dalin me artivol. Nuk ka burnën e të nxjerrë ata fëmijët nga shtëpia. Atë i pleqërova babain, i ka mbajtu vllain, të gjitha. A i halal t'i ketë që i ku. Se ati ndjeva ngrocin e babajt. Por, dua që të japin për fëmijët. Edhe shë, Krodiana, edhe për problemin e shtëpisë, që është ligjore, ne dhe pas kuintave me avokatët të cilët ftojmë në studion e emisionit pa gjurmë, pa dushim të ndihmojmë. Dhe uroj që të bëhet me mira, për ty dhe për dy fëmijët e tu. E para, dhe dyta dua që të më ndihmoni për djalin, për të mbushur gojën, se dentist. Te dentisti se të marri përsipër për të kryer ato operacione. Dentisti si dentist e merr, por nuk e merr anestezisti, se pse i them ka autizëm, epilepsi, tërhiqet. Nuk e marr dot përsipër. Ai ka të tërë gojën për të mbushur. Unë nuk mundem. Është shumë e madhe. Nuk mundem ta përballoj. Uroj që ky mesazh të dëgjohet dhe të ketë reagime. Unë të falenderoj që dhe kërkoj edhe një diçka tjetër, po ke mundësi që ta çoj në një qendër atje në Sarandë ku jam, që nërditore, që ta qëjë në mëngjes dhe ta ma në darë të jem e lirë të punoj, se tani sezoni jepe 1 milion lek në muaj.
Dhe ti të duhet të punosh. Duhet të punoj. Uroj që të gjitha këto mesazhe që përcollen sotën e mësonit pa gjumë të dëgjohen dhe ky transmetim i sotëm të ketë një efekt për familjen tuaj dhe uroj të bëhet më mirë. Ne bashkë jemi në kontakte, dashur Klodian. Mirë dashumish, kemi ardhur në fund edhe për këtë premte. Ju uroj fundjavë të mbar. Bashkë takohemi të hënën tjetër. Mos harroni si gjithmonë live ora 16 vetëm këtu në ekranin e Report TV. Faleminderit që më ndoqët. Mirupafshim.